Bulgaria pritet të shkojë sërish në zgjedhje parlamentare për të tretën herë në vit. Partia anti-establishment ka një popull që fitoi zgjedhjet në Korrik u qidor nga përpjekjet për të formuar një qeveri. Slavi Trifonov, udhëheqës si kse forcë politike, në një deklaratë për mediat bëri me dije se partia vendosi të mos propozojë një qeveri, pasi dy parti të tjera, me të cilat synonte të formonte koalicion, thanë se nuk do ta mbështesnin. Ne nuk do të paraqesim një kabinet pa mbështetjen e Bullgarisë Demokratike dhe një grupi të shoqëruar Stand Up, bëri me dije Trifonov, një ish drejtues televiziv. Në zgjedhjet e 11 korrikut, partia Ka një popull fitoi 65 vende në parlamentin e fragmentuar të Bullgarisë me 240 vende. Trifonov bëri me dije se partia e tij nuk do të mbështesë asnjë parti tjetër që mund të përpiqet të krijojë një qeveri, që do thot se vendi po shkon drejt zgjedhjeve të reja. Partia Gerbe kryeministit të mëparshëm Bojko Borisov, e cila mban 23 vende parlamentare, tha më herës se nuk do të përpiqet të formojë një qeveri. Partitë e tjera në parlament nuk kanë vende të mjaftueshme për ta bërë një gjë të tillë. Presidenti Rumen Radev thirri zgjedhjet parlamentare në Korrik, pasi pas zgjedhjeve të para, të zhvilluara në prill, asnjë parti nuk ishte në gjendje të krijonte një qeveri. Prej muajsh, Bulgaria është gjetur në një krizë politike dhe zgjedhjet e përgjithshme mund të përkojnë edhe me zgjedhjet presidenciale të planifikuara në vjeshtë.